India do të vendos një tax eksporti me efekt të menjerë shëm prej 20% për qepët dhe më 31 djetor në një përpjekje për të përmërsuar disponu e shmërin e tyre në tregun e brendshëm. Lajmi u konfirmua nga Ministria Financave në një deklarat për mediat. Lëvizja e vendosu nga eksportuesi më i madhë në bot i qepëve do të ndimoj një delhin të ullë të vendore për parazjedive këtë vit, por do të detyroj blerësit azjatik të paguen më shumë pasi eksportuesit e tjera jonal kam furnizime të kufizuara. Qmimi mesatari qepës me shumis në trejgjët kërësore është rritur me gati 20% nga kuriku në gusht në 2400 rupja ose 39 dolar për 100 kg, përshka të shqetsimeve se reshjet e qregulta do të qone në rendimente më të ulta. Inflacioni vjetori shqitjeve me pakis në indi u rritë ndjeshëm në 7.24% në korik në nivelin më të lartë 15 mujor nga 4.87% që ishte një muaj më parë. Si pas eksportuesve vendor qepët e korura, gjatë muajve të verës po kalben shpejt dhe furnizimet e reja po dhe kjo situate ka shtyrë qeverinë të marrë masa paraprake. Inflacioni i ushqimeve që përbën gati gjysmën e shportës së përgjithshme të çmimeve të, të konsumit arriti në 11.51%. Inflacioni i ushqimeve me pakicë ishte në nivelin më të lartë që nga janari 2020. Vende të tilla si Bangladeshi, Nepal, Malajzia, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Sri Lanka mbështeten në dërgesat indiane. Qepët përdoren si bazë për pjata tradicionale në të gjithë Azinë, Çmimet e disa përperimeve më të përdorura në kuzhinat indiane, duke përfshirë domatet, çepët, bizelet, hudhrën dhe xhenxhefillin, janë më shumë se dyfishuar në muajt e fundit. India po shkon drejt gushtit të saj më të thatë në më shumë se një shekull, me reshje të pakta shiu që mund të vazhdojnë në zona të mëdha, thamë për të dy zyrtar të departamentit të motit. Reshjet e gushtit që pritet të jenë më të ulta që nga fillimi i regjistrimeve në vitin 1901, mund të dëmtojnë rendimentet e kulturave të mbjellë në ver, nga orizi te fasulet e sojës duke rritur qëshmime dhe inflacionin e përgjithë të ushimeve, i cili u rrit në korik në nivellin më të larqë nga janare 2020.